Mazhoranca dhe opozita u përplasën në Komisionin e Ligjeve lidhur me propozimet e reja për ndryshimet në ligjin për Komisionin Hetimor. Tema më e nxehtë ishte neni 5 i ligjit që rregullon mënyrën e ngritjes dhe formulimin e objektit të hetimit dhe për këtë palët janë larg dakordësisë. Deputetët e opozitës argumentuan se ndryshimet e propozuara nga mazhoranca synojnë të ndalojnë mundësinë e ngritjes së komisioneve hetimore. Është një drejtë që vetë gjykata kushtetuese thotë përgjithsisht i takon pakicës. Ka pas raste, siç e keni thonë ju në mbledhjen e kaluar, që mund ta ketë ushtruar dhe vetë mazhoranca në raste të caktuara. Po i takon opozitës. Atëherë, nëse do kishte një vullnet konsensual që ne kërkojmë që ta fusim te neni 5, do humbte koncepti, logjika e ekzistencës komisionit hetimor. Nga ana tjetër, mazhoranca i mohoi akuzat për manipulim ligjor dhe argumentoi se propozimet janë reflektimi i vendimit të gjykatës kushtetuese nga korriku i vitit 2024. Sipas kryetarit të Komisionit të Ligjeve, Ulsi Manja, nuk ka ndonjë ndryshim të madh në ligj. Formulimi konsensual është thjesht një parakusht. Që ne po bëjmë këto ndryshime sot, zbërthen ato që ka parashikimin e 77. As më shumë dhe as më pak kemi thënë ato që kanë thënë disa vendime gjykatës kushtetuese, që duhet plotësohen në mënyrë kumulative 3 kushte, po te objekti i hetimit duhet ketë diskutim, sepse opozita mund të kërkojë një komision hetimor edhe për çështje që si takon fare natyrës parlamentare. Ky debat vjen në një moment ku opozita akuzon mazhorancën për bllokim sistematik të çdo mekanizmi kontrolli parlamentar, ku edhe më herët opozitarët kanë dërguar një kërkesë në gjykatën kushtetuese duke argumentuar se refuzimi për të ngritur 2 komisione hetimore për rastin McGonigal dhe për përdorimin e burimeve shtetërore në zgjedhjet e 11 majit është shkelje kushtetuese.